mbrëma dhe njëherë të gjithve, ritakohemi bashkë, unë jam Vjol Gjafa, i do të sjellim në vijim zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Dakordësia e re politike do të forcojë sërish pushtetin personal të kryetarëve të partive. Një hulumtim i ABC News ka zbuluar se me shifrat e zgjedhjeve të vjetra, po ashtu edhe me ligjin e ri, të paktën 93 deputet, ose shumica e deputetve mjaftueshëm për të ndryshuar kushtetutën, do të zgjidhen nga vetë Edi Rama dhe Sali Berisha. Ndërkohë, numri maksimal që mund të përzgjedhim vetë ne si votues nuk do të jetë më shumë se 40 deputet. Formula e re e paktit të Partisë Socialiste me Partinë Demokratike për të fituar mandatin e 2025-ën sërish do të lërë numrin më të madh të atyre që do hyjnë në parlament në dorë të kryetarëve. ABC News ka analizuar në detaj rezultatin e zgjedhjeve të 2021-shit. Me formulën e re të shpërndarjes mandateve. 80 mandate mund të jenë plotësisht në lojë të hapura, pjesa tjetër është e fiksuar në bazë të renditjes partive. Flasim sot për një numër i cili mund të afrohet ndoshta gjysmës së deputetëve përcaktohen nga zgjedhësit. Mbi këtë formulë, ata që negociuan paktin, Damian Gjiknuri nga PS-ja dhe Oerd Bilugashi nga Partia Demokratike, thanë se numri i deputetëve që do vinë nga vota e zgjedhësve do i afrohet gjysmës së deputetëve që ka parlamenti aktualisht. Por analiza e të dhënave të 2021-shit me përllogaritje të rezultatit të 2025-s tregon që sërish pushtetin më të madh do e kenë kryetarët, pasi lista fituese në shumicën e saj do të jetë në dorë të tyre. Konkretisht, nga 140 ligjvënës në parlament, 100 prej tyre do të futen si përzgjedhje të kryetarëve të partive. Pra, vetëm 40 do të shkojë si rezultat i votës personale të zgjedhësve. Partitë e vogla, si në rastin e ish LSI-s që nxori 4 mandate në 2021-shin dhe PSD-ja vetëm 3, e kanë të pamundur për të pasur deputet që vinë si rezultat i votës. Këto parti do të kenë vetëm listën e fiksuar të kryetarëve. Pushtetin e të zgjedhurve nga vota do e kenë Partia Socialiste që mori 74 mandate dhe Partia Demokratike, jo e vetme, por si koalicion që mori 59 mandate. Vetëm brenda Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, kandidatët do të kenë garë mes tyre për të siguruar mandate në parlament. Por sa do të jetë shifra për secilën? Partia më e madhe, Partia Socialiste, referuar rezultatet të zgjedhjeve të 2021-shit. Nëse do e përsërisë të njëjtin rezultat në 2025-ën, atëherë Edi Rama do të kishte në dorë 46 mandate për të çuar në parlament. Ndërsa votuesit e Partisë Socialiste do të përzgjedhnin 28 deputet për në parlament. Partia Demokratike hyri në zgjedhjet e 2021-shit si koalicion me 6 parti të tjera, përfshirë edhe PD-jun, përpasoi rezultati për 2025-ën, analizohet si i tillë. Nëse përsëritet i njëjti rezultat me formulën e re, PD-ja do të nxirrte më pak deputet, krahasuar me PS-n që vinë nga vota preferenciale. Me formulën e re të 1/3-s, në 2025-ën, Sali Berisha ka në dorë të çojë në parlament 47 deputet, ndërsa elektorati i tij vetëm 12. Në krahasim me dy forcave kryesore, Partia Socialiste nxjerr 16 mandate më shumë se Partia Demokratike, që vinë nga vota e zgjedhësve. Por të dyja partitë kanë një të përbashkët, për secilën prej tyre nuk do të ketë garë në tre qarqe, në veri për Partinë Socialiste dhe në jug për Partinë Demokratike. Konkretisht, Edi Rama vendos plotësisht listën e Kuksit, Shkodrës dhe Qarkut të Dibrës, ndërsa Sali Berisha vendos për deputetët e Qarkut Berat, Vlorë dhe Gjirokastër. Megjithatë, forcën e secilës parti do e vendosin votuesin në pranverën e 2025-s, dhe këtë herë ndoshta nuk mund të parashikohet si deri më 2021-shin, pasi faktor do të mund të bëhen edhe votuesit shqiptar nga jashtë vendit. Ajo që duket e pasër nga kjo dakordsi elektorale është medalja e fituesit që i varin vetës në qafë, Edi Rama dhe Sali Berisha, e fituesit brenda partive të tyre. Edi Rama me 46 dhe Sali Berisha me 47 besnik, çimentojnë kështu pushtetin e tyre personal, pavarësisht se kush i fiton zgjedhjet. Dhe kjo ka më shumë rëndësi për Sali Berishën. Pavarësisht kush i fiton zgjedhjet dhe pavarësisht nëse doktori do të jetë në kuvent, në balkon apo diku tjetër, Partia Demokratike do të mbetet pronë e tij edhe pas zgjedhjeve të vitit 2025.
Iglesani është një nga 4 kandidatët në garën për postin e sekretarit të përgjithshëm të OSB-s. Qeveria ka propozuar ministrin e jashtëm për këtë post të rëndësishëm, i cili i jep Shqipërisë një vlerë të shtuar në arenën ndërkombëtare. Procesi zgjedhjes së drejtuesit të lartë të OSB-s zhvillohet me dyert të mbyllura dhe me konsensusin e të gjitha vendeve anëtare. Ministri për Evropën dhe punët e jashtme, Igli Hasani, mund të marrë postin e sekretarit të përgjithshëm në OSB. Në një shkrim ekskluziv, Security and Human Rights Monitor, raporton se emri Hasanit si kandidat për këtë post, është dërguar nga qeveria shqiptare, a i do tjetë në garë me 4 personat të tjerë. Ndryshe nga organizatat e tjera ndërkombëtare, si Kombet e Bashkuara, të cilat kohët e fundit kanë përdorur një proces ndryshe për të emëruar dhe për zgjedhur sekretarin e përgjithshëm, OSB-s zgjedh udhëheqësit e lartë me dyert të mbyllura. Gjithashtu i takon vendit që kryeson OSB-n të gjejë mënyra për arritjen e konsensusit, duke e përfshirë organizimin e konsultimeve dhe dëgjimeve të mundshme, ose intervistave me kandidatët. Ashtu si me të gjitha vendimet e tjera të OSB-s, emërimet mund të bëhen vetëm pasi të jetë arritur konsensusi, përpara fillimit të detyrës si ministër për Evropën dhe punët e jashtme, në periudhën tetor 2021-tetor 2023, Igli Hasani ka mbajtur pozicionin e koordinatorit të OSB-s për çështjet ekonomiko-ambientale. Ky ishte pozicioni më i lartë i mbajtur nga një shtetas shqiptar në OSB, që prej antarësimit të Shqipërisë në organizatë në vitin 1991. Kroacia ka shpallur non grata krerët pro-rus në Malë të Zi, nëpërmjet një note zyrtare të Ministrisë së Jashtme Kroate, drejtuar ambasadës së Malit të Zi në Zagreb. Kroacia ka njoftuar se kreu në parlamentit malazez, numrin 2 të qeverisë, po ashtu edhe një deputet i ka shpallur persona të padëshirueshëm. Sipas Kroacisë, këta politikanë malazez kanë kryer veprime të vazhdueshme për prishjen e marrëdhënieve të fëqinjësisë së mirë. Hyrja në qeverinë e re malazeze të politikanëve pro-rus e ka kundërshtuar edhe Washingtoni. Kroacia ka shpallur të padëshirueshëm edhe zëvendës kryeministrin e Malit të Zi, Aleksa Bečić, kryetarin e parlamentit, Andrija Bandić dhe deputetin e kuvendit malazez, Milan Knežević. Ministria e punëve të jashtme në Kroaci ka njoftuar Malin e Zi përmes një note drejtuar ambasadës së Malit të Zi në Zagreb, se këta persona janë shpallur të padëshirueshëm për shkak të veprimeve sistematike për prishjen e marrëdhënieve të fëqinjësisë së mirë me Kroacinë dhe abuzimit të vazhdueshëm për qëllime të brendshme politike. Ministria e punëve të jashtme dhe europiane shpreh keqardhjen që shumica në parlamentin e Malit të Zi vendosi të injorojë thirrjet e vazhdueshme të Kroacisë për të mos ndërmarrë lëvizje që mund të ndikojë negativisht në marrëdhëniet tona dypalshe dhe në rrugën europiane të Malit të Zi. Si pas Ministrisë Kroate, fëqinjësia e mirë është një ndër elementet kyç të procesit të zgjerimit dhe atit të stabilizim asocimit dhe një nga kriteret kryesore për vlerësimin e përparimit në procesin e ndërsimit të Malit të Zi në Bashkimin Europian. Mandić dhe Knežević udhëheqin dy parti të Ish Frontit Demokratik Pro-Rus, ndërka që Bečić është udhëheqës i demokratve. Gjatë kësa jave, Fronti Demokratik u bë pjesë e qeverisë Malit të Zi, që udhëheqet nga kryeministri Milojko Spajic. Ambasada Amerikane nuk e ka mirë pritur hyrjen e ekzekutiv të Frontit Demokratik dhe të Partisë së Boshnjakëve, pasi sipas Washingtonit, këto parti nuk kanë dënuar agresionin rus kundër Ukrainas, teksa kanë kundërshtuar sankcionet e Bashkimit Evropian kundër Rusisë. Ervin Saljani vijon të mos paraqitet në seancën gjyqësore ndaj tij për dosjen Babale, çështja për deputetin demokrat i cili është dënuar me 1 vit burg për kallëzim të rem, është shtyr sot për të disatën herë dhe këtë herë është shtyr për në muajin shtator. Por ndërsa shmangu seancën gjyqësore duke mos u paraqitur pa arsye, Ervin Saljani gjendej në seancë plenare në kuvend. Për të disatën herë, gjykata apelit të përgjithshëm e ka patur të pamundur për të zhvilluar seancën ndaj deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani, që është dënuar me 1 vit burg për akuzën e kallëzimit të rem nga shkalla e parë. Seanca e sejentes nuk u zhvillua për shkak se avokati Indrit Sefa, që mbron gazetarin Jetmir Oldashi në dosjen Babalja, nuk u paraqit për shkak të problemeve shëndetësore. Për këtë gjykata vendosi që seanca e radhës të mbahet më 20 shtator në orën 10.
Nga ana tjetër edhe Saliani nuk ishte i pranishëm, por përfaqësohej nga dy avokatët e tij mbrojtës. Ndërsa avokati Ardian Visha që përfaqëson në këtë proces Geron Xhafën, vëllain e ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafa, shtyrja e seancës është një përpjekje për të zvaritur procesin dhe kërkoi nga gjykata që të marr masa për të zëvendësuar avokatët e zgjedhur, me ata kryesisht. Ervin Saliani u gjet fajtor nga gjykata e shkallës së parë në vitin 2019 me akuzën e kallëzimit të rrem dhe u dënua me një vit burg. Sipas hetimeve të prokurisë së Tiranës, audiopërgjimet që publikoi Saliani në vitin 2018, ku pretendohej se Geron Xhafaj, vllai i ministrit të Brendshëm të asaj kohe, ishte i përfshirë në trafikimin e lëndëve narkotike, ishin të montuara. Ishë zëvëndës drejtori i policisë Tiranës, Erzem Breçani, të intën u komunikua unjo zyrtarisht me akuzat e prokurorisë së posaçme. Breçani, që momentalisht qëndron në arrest shtëpie, do të përballet në gjykatë me akuzën e pastrimit të parave dhe përkrahje të autorit të krimit. Ish drejtuesi i lartë i policisë u arrestua nëntorin e kaluar me dyshimet se ka investuar para të cilat janë krijuar nga trafiku i kokainës, i kryer nga Ibiri Eralb Breçani, si dhe ka përkrahur autor krimesh duke dhënë informacione. Në atë kohë, SPAK lëshoi 11 urdhër arrestesh, mes të cilëve edhe për Dedan Gjonin, ish shefi krimeve në komisariatin numër 6 që ju jepte informacion grupeve kriminale për eliminimin e kundërshtarëve të tyre. Policia e Tiranës ka vënë në pranga djalin e biznesmenit Ymer Lala. 24 vjeçari akuzohet se ushtronte në kundërshtim me ligjin aktivitetin e lojrave të fatit në lokalin të cilin e kishte nën administrim. Në pranga po ashtu janë vënë edhe 10 persona të tjerë për ushtrim të paligjshëm të këtij aktiviteti, mes tyre edhe nipi i deputetit të Demokrat Flamur Noka. Policia e Tiranës ka vënë në pranga 24 vjeçarin Ylard Lala që akuzohet se kishte kthyer lokalin që administron në bazë të lojrave të palejuara të fatit. I riu është djali i biznesmenit Ymer Lala, ndërkohë në lokalin që sipas policisë administrohej nga 24 vjeçari Lala, në rrugën Andon Zako Çajupi, policia arrestoi në flagrancë një grup djemsh rreth një tavoline pokeri, brenda ambienteve të biznesit të kamufluar për veprimtarinë paligjshme. Mes të arrestuarve që u ndaluan nga uniformat blu duke luetur bigjoz, është edhe nipi i deputetit Demokrat Flamur Noka. Ai është Recep Noka, 32 vjeç. Djali i biznesmenit Lala rezulton të jetë dhe punonjës në Gardën e Republikës. Për këtë arsye në aksionin e efektivëve të komisariatit numër 2 bashkëpunoi edhe agjencia e mbikëqyrjes policore që kreu edhe arrestimin. Ylard Lala akuzohet për organizim të lotarive të palejuara dhe vënje në dispozicion të ambienteve të organizimit të lojrave të fatit. Ndërkohë për 8 persona të tjerë hetime do të kryejnë në gjendje të lirë për akuzën e moskallëzimit të krimit. Në lokalin që administronte Lala, efektivët sekuestruan një tavolinë pokeri, çipsa, aparate celular dhe shumë aparash të përfituara nga kjo veprimtari kriminale. Policia e shtetit dhe autoritetet malazeze kanë kryer një operacion të përbashkët antidrog në zonën e Malsisë së Madhe. U azisuan më tepër se 11.000 bim kanabis dhe u arrestua një 27 vjeçar për armbajtje pa leje. Më shumë se 11.000 rënë kanabis u gjetën të mbjella në zonën e Malsisë së Madhe, ndërsa në pranga u vu dhe 28 vjeçar që kujdesej për parcelat e mbjella. Në sajt të operacionit të koduar bjeshkët të organizuar nga policia shqiptare dhe ajo e Malit të Zi, u zbuluan tre parcelat të mbilla me kanabis në zonën e pyllëzuar të Malësisë së Madhe, shumë pranë kufirit malazez, ashtu si shihet edhe në këto pamje në operacion morën pjesë forca speciale Renea, duke bërë të mundur edhe asgjësimin e lëndës narkotike. U finalizua operacioni policor i koduar bjeshkët, gjatë të cilit u bë asgjësimi i 11.358 bim narkotike të dyshuara kanabis sative, të kultivuara në tre parcela si dhe kapja në flagrancë autorit shtetasit MG 28 vjeç, lindur dhe banus në Shkodër. Gjatë operacionit u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri pushk 10 dhe municion, si dhe një armë gjau çifte që mbahej pa leje. Në 6 muajt e fundit policia e Shkodrës ka bërë të mundur asgjësimin e rreth 250.000 rënë kanabis, ndërsa janë zbuluar 242 raste të kultivimit të lëndëve narkotike.
Kemi sërish drejt për drejt në studio dhe do të shohim të tjera materialet përgatitura për këtë edicion, në bashkëpunim me Italinë për investimet në energji, në infrastrukturë dhe transport të detare. Hekur Udhor ishin në qendër të takimit që zëvendës kryeministra Belinda Balluku zhvilloi në Rom me homologun e saj italian Matteo Salvini. Shqipëria me kapacitetet ambicioze, tha Salvini, po të rregjë vëmendjen e kompanive lider në Itali. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku zhvilloi në Rom një takim pune me homologun e saj italian Matteo Salvini. Thellimi i bashkëpunimit dypalësh dhe mbështetja investimeve në fusha prioritare si energji, infrastrukturë dhe programet e modernizimit të transportit në Shqipëri ishin dhe fokusi i bisedimeve të zhvilluara. Tek Italia nuk gjejmë vetëm një mbështetëse të madhe të rrugtimit evropian të Shqipërisë, por një partnere konkrete në përpjekjen tonë për më shumë ndërlidhjen e energjisë, më shumë siguri lundrimore dhe zhvillim të qëndrueshëm për transportin ajror dhe hekur udhor. Ndër të tjera, palët diskutuan edhe për ecurinë e projekteve të korridorit të 8, që së bashku me korridorin blu, përbëjnë dhe vepra të rëndësishme që do të shërbejnë turizmit, por dhe zinxhirëve të furnizimit e sigurisë në rajonin Adriatiko-Jonian. Shqipëria, theksoi zëvendës kryeministri italian Matteo Salvini, ka projekte ambicioze që po tërheqin vëmendjen e kompanive lider italian. Italia, ndër të tjera, ofroi mbështetjen dhe gatishmërinë për të ndihmuar në rritjen e kapaciteteve në mjetet të rrujes bregdetare shqiptare, duke kontribuar në sigurinë lundrimore dhe mbështetjen e ekonomisë blu. Një nga kishat më të vjetra në Roskovec, ajo e Shën Gjergjet në Strum, është amortizuar thuajse totalisht. Kushtet atmosferike, por edhe mungesa e mirëmbajtjes kanë bërë që ikonat murale të zbehen gradualisht. Banorët e zonës kujtojnë me nostalgji kishën e dikurshme, ndërkohë që kërkojnë që të bëhet të rehabilitimi i saj. Dhe pikërisht për këto objekt që është vepër kulturore, ka një projekt të restaurimi, por fondet mungojnë. Struktura e njërit prej monumenteve të kultit më të vjetër dhe të bukur të zonës së jugut është duke u shëmbur. Kjo është kisha e Shën Gjergjit në Strum, që me gjithë ndërhyrjet për restaurim duket se po shkon drejt rënimit të plot. Kisha shekullore në zonën e Roskovecit i ka humbur përgjithmonë freskët e ralla. Me autorsinë e vëllezërve Çetiri, ikonat murale bën këtë kishë të njohur për veçantinë e saj. Nuk është mirë mbajtur nga asnjë institucion, as nga vetë kisha, as nga institucionet shtetërore. Kjo është një kishë lashtë, kishë vjetër, këtë se prishet në Rozha. Shpëtoi nga vala e shembjeve të objekteve fetare në diktaturë, gjatë vitin 1967 dhe më vonë fitoi statusin e monumentit të kulturës. Për dekada shërbeu si depo drithërash, por ikonat murale nuk pësuan dëmtime të rënda. Afreskët u zbehen gradualisht, megjithatë deri në vitin 2019. Brenda murave të kishës, shqyëshin ende 5 figura shenjtorësh. Shirat e dimrit ati viti shkaktuan shembin e qatis duke ekspozuar a freske në e kushteve klimaterike. Këto foto tregojnë edhe pamjet e fundit të qatis të padëmtuar. Banorët e zonës kujtojnë me nostalgji kishën e dikurshme, ndërkohë që kërkojnë të rehabilitohet. Me piktura me gjara, su kam qeni vogël edhe vije ka stile. Ka qene bukur, të hyje brenda të kryon të një këshu. Aty nuk ka qati tani. Gjuna. Po. Ka qenë mrekulli. Ma përshkruaj pak sa të mundesh, domethënë më jep detaje. Me piktura, me tëra ka qenë mrekulli. Në qofse do ishte mbajtur, mirë mbajtur, nuk bësh fjala që mund të vinë turistëve. Po. Projekti i restaurimit të kishës është gati, ndërkohë që mungon vetëm financimi. Në pritje të restaurimit të plot është i pavizitueshëm për turistët, por besimtarët vazhdojnë ta frekuentojnë si vend të shenjtë. Ndërtesa daton në vitin 1972. Ka një arkitektur unike të stilit post-bizantin. Këmbanorja 7 metra e lartë është rëndërtuar në vitin 1935, me gjatësi 10 metra dhe lartësi 3.5 metra. Kisha së bashku me dy parakliste dhe një pjesë të murit rrethues mund të shndërrohet në një vend turistik. Edhe për këtë edicion ishte gjithçka e përgatitur. Klikoni në adresën tonë të internetit tabcnews.al për të marrë të tjera informacione. Gjithashtu ju kujtoj që në çdo kohë mund të na ndiqni në Radio ABC në valët 105 FM. Bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit që na ndiqni.